për të diskutuar me Llazin, për të raportuar. Kemi rastin e Reinaldo Xhixhos dhe konfliktit me 3 klientët e tij, bëhet fjalë për Ergjys Themelkon, Lindi Menon edhe Erion Demollin. Si ka nisur ky konflikt? Ku mendohet që mund ta ketë gjenezën ky konflikt dhe pse ka precipituar kaq shpejt, Llazi? Në fakt, Flor, është ende e paraqartë, ndërkohë edhe policia e Korçës është duke ndikur 2 pista hetimi, në rast se kanë qenë 3 persona të lënduar nga pronarja e biznesit, pra nga Reinaldo Xhixho, apo kanë qenë grupe të caktuara, por gjithçka ka nisur nga veshja me adeziv i një automjeti. Personat, në fakt, personat e konfliktuar kanë çuar një automjet drejt servisit biznesit të Reinaldo Xhixhos për ta veshur me adeziv, pra për të ndryshuar gjynjën e jashtme me një adeziv i cili do të shërbente për modifikimin e makinës me një ngjyrë të preferuar nga ata. Në momentin që kanë shkuar për të marrë automjetin, duket se nuk kanë mbetur të kënaqur nga puna që kishte bërë 36 vjeçari, 35 vjeçari Reinaldo Xhixho, dhe janë konfliktuar fillimisht me atë. Duke qenë se debati ka agravuar, jo vetëm në fjalor banal, por edhe në konflikt fizik, kanë përdorur edhe mjete prerëse, siç janë një thik bisturi dhe gërshër. Për të cilët janë kush e ka përdorur? Pra dihet, është verifikuar kush e ka përdorur armën i pari? Atëherë, fillimisht kanë qenë poseduesit e mjetit, ata të cilët janë konfliktuar me pronarin e biznesit, kanë përdorur ata fillimisht armën e ftohtë dhe më pas pronari i biznesit është kundërpërgjigjur me një blagosurit i bie që tjetë pronari i servisit nëse është përdorur armën ndaj tij. Kanë 3 persona të plagosur, Flor, janë 2 poseduesi i mjetit së bashku me shokun e tij dhe pronari i këtij servisi që ofronte këto shërbime. Pra fillimisht kanë qenë poseduesi i mjetit së bashku me shokun e vet, të cilët kanë shkuar për të drejtuar mjetin, ata që kanë sulmuar fizikisht pronarin e biznesit, dhe më pas ai ka reaguar duke përdorur një thik bisturi, të cilën e përdorte edhe për të bërë ato punë të zakonshme, punë të përditshme të ka patur dëshmitar të tjerë në ngjarje? Të paktën nga sa referohet, personi i tretë ka qenë dëshmitar në ngjarje, i cili është përfshirë edhe në konflikt më pas, ndërkohë që persona të tjerë nuk ka patur. Nuk ka patur persona të tjerë në servis. Kur ka ndodhur kjo si ngjarje? Në cilën orë dhe a ka kamera sigurie që e monitorojnë biznesin rreth rrotull? Të paktën nga hetimet e policisë të Korçës, nga drejtoria e policisë së Korçës bëhet me dije se ngjarja ka ndodhur rreth orës 9:40 minuta të mëngjesit, ndërkohë që janë marrë të gjitha kamerat e sigurisë të bizneseve përreth për të hetuar në themel këtë ngjarje, e cila duhet të ketë edhe detaje të tjera, pra duhet qartësuar deri në imtësi, sepse të thash, Flor, që janë 2 pista hetimi, nëse kanë qenë të 4 persona të lënduar të përfshirë në këtë rast, apo disa prej tyre kanë qenë thjesht për të shmangur atë konflikt të ndodhur. Llazi, dua edhe të kuptoj, Korça nuk është një qytet shumë i madh. Janë të gjithë ata qytetarë të Korçës brenda në qytet, disa prej tyre janë më larg, pra njiheshin, ka mundësi që këta persona të njiheshin më parë me njëri tjetrin? Me siguri nuk mund të them nëse kanë pasur njohje të mëparshme, por që të 4 janë banues në qytetin e Korçës, 2 prej të cilëve janë në lagjen 17, banues në lagjen 17, një prej tyre është në lagjen 4, ndërsa për personin e 4 nuk kam informacion se ku e ka adresën e banimit, por që të 4 janë banorë të qytetit Korçës. Nuk mund të them me saktësi, Flor, nëse kanë pasur njohje të mëhershme para konfliktit apo jo. Mirë, ta diskutoj atëherë pak me Krishnikun. Kemi një konflikt mes disa personave, të paktën në këtë rast 4, po njëri prej tyre nuk është i plagosur dhe për fatin e mirë janë jashtë rrezikut për jetën në të 3 rastet. Çfarë ndodh tashmë? Si është ky procesi i hetimit të policisë dhe klasifikimi që bëhet kësaj vepre penale? Zakonisht, këto janë ngjarje që ndodhin aty për aty, ngjak nxehtësi e sipër, një në zhargon. Nuk ka ndonjë vështirësi hetimore. Zakonisht këto janë zona që mbulohen dhe nga kamera, bëhet një skice e organit procedues që janë oficerët e policisë. Mjafton të bësh një pyetje të palëve, duke kryqëzuar pyetjet, dele vërteta që kush ka qenë autori
kush ka qenë shkaku, shumë e thjeshtë, rregull treshi. Me rregull treshi, fiks. Tani unë do të kuptoj. Tamam. Me rregull treshi. Ajo që ka rëndësi fiks është tamam me rregull treshi. Do verifikohen, do pyetet se cili më vete, kush është më e besueshmja, në qoftë se do ketë arsye do pallafaqohen, kush nuk përputhet edhe. Del e vërteta, del zbardhet. Plus edhe monitorimi që mund të ketë me kamera, nuk është ngjarje misterioze në kuptimin e hetimit. Duhet kemi parasysh që qa niveli kanë plagët, pra janë plagë që shkaktojnë pa aftësi përhershme për punë, që klasifikohet si plagosje rënd, apo janë plagë që kanë pa aftësi për punë deri në mbi 9 ditë, që është plagosje e lehtë, ose deri në 9 ditë, që është rrahja pastaj që është vepra penale më e lehtë e shëndetit. Një mjek ligjor do e bëj klasifikimin. Tani duhet kuptoj, kur mund të ndahet mes këtyre 3 personave sulm për vetëmbrojtje? Do të nxjerrin deklarimet. E nxjerrin deklarimet. Do ta kuptojnë. Pra mundet që ndonjëri prej tyre të kaloj ose të shmanget një procedurë më të rëndë për shkak sepse mund të thotë përdora për vetëmbrojtje, pra sulmova i pari. Mund të jetë për vetëmbrojtje. Pretendimet, e cila e përjashton tërësisht nga përgjegjësia penale, ose mund të jetë kapërcimi kufi vetëmbrojtjes nevojshme, që e përfshin në përgjegjësi penale, por nuk përputhen nga pikpamja e rëndësisë dhe ashpërsisë mjetet ose mënyrat, për shembull. Është ndryshe që të jesh me një biçak dhe ndryshe me një armë zjarri, nuk përputhen me njëra tjetrën, por që ligji ta njeh si rrethan lehtësuese dhe si trajtim lehtësues pastaj në procedimin penal. Plagët do kenë shumë rëndësi për ta kualifikuar veprën, por këto zakonisht janë çështje që zbardhen shumë kollaj. Besoj se duhet jetë dhe ajo e zbardhur, se zbardhen brenda orëve, brenda momentit që arrestohen persona dhe japin deklarim. Llazi, diskutojmë pak për armën, a janë gjetur në të dyja rastet armat, ku janë gjetur, a janë tentuar ato që të fshihen nga personat cilët janë përdorur, a kanë shkuar të 3 individët në polici, apo policia ka bërë aksionin e saj dhe hetimin e saj për të kapur, pra kanë qenë bashkëpunues apo jo? Flor, në fakt janë 2 armët e ftohta, një gërshër dhe një thik bisturi, janë armë të cilat janë gjetur në biznesin, pra kanë qenë vegla të përditshme të punës. Po, janë lënë aty pas janë përdorur. E këtu kanë diçka shumë interesante, që nuk kualifikohen si armë. Dhe janë gjetur në momentin e shkuaris të vëngjarje nga policia, dua të them se biznesi i 35 vjeçarit ndodhet në një zonë periferike në unazën e qytetit të Korçës dhe ajo e bën ndoshta edhe pak më të vështirë në mungesën e pamjeve filmike nga kamerat e sigurisë sepse është një zonë periferike në qytet, ndërkohë që nuk ka pasur tentativ për aratisje nga personat, pasi të 3 personat e lënduar janë transportuar në spitalin rajonal të Korçës për të marrë mjekimet dhe është cilësuar si plagosje e lehtë me dashje. Pra nuk ka një plagosje të rëndë e cila mund të Pra kjo është klasifikimi, plagosje e lehtë me plagosje e lehtë. Në bashkëpunim, se duhet jenë bashkëpunëtor. Edhe në bashkëpunim, nëse janë 2. Besoj se janë bashkëpunëtor, por është një vepër e lehtë penale që ndiqet me... Duhet të qartësohet se cila është masa apo ajo që i rëndon pronarit të këtij biznesi, në qoftë se është plagosje për shkak të vetëmbrojtjes apo plagosje lehtë me dashje. E qartë. Ishte një detaj interesant. Çfarë po thoje për armët? Jo, nuk klasifikohen si armë të ftohta, se ligji është taksativ në kuptim qoftë armëve të zjarrit, qoftë armëve të ftohta. Duhet jenë ato karakteristikat e parashikuara në ligj, thikat, bajonetat, sendet e tjera. Jo, sepse nuk është jashtëligjshëm, është për përdorim të përditshëm. Pra duhet jetë një mjet apo një armë e cila klasifikohet për atë qëllim. Ti mund të përdorësh mjete të tjera rrethanore që shkaktojnë atë pasoj, por ligjërisht nuk janë në klasifikimin. Po thika e kuzhinës, e shtëpisë? Po, në qoftë se mbahet me vete, sepse armët e ftohta e kanë në disponim personal, pra nuk ka përgjegjësi penale për armën e ftohtë në qoftë se ti e ke në shtëpi. Ama në qoftë se ti e disponon personalisht me vete në mjet motorik, në kudo ku ecën biçikletë të fshehur, atëherë klasifikohet si armë e ftohtë. Mirë, tani për kuriozitet, po nëse ndodh një konflikt brenda në shtëpi? Jo, nuk klasifikohet si armë e ftohtë, po klasifikohet vepra tjetër që mund të jetë vrasje plan. Ama brenda në shtëpi nuk klasifikohet si armë e ftohtë? Jo, nuk klasifikohet në qoftë se mbahen, disponohen në shtëpi armët e ftohta. Po pra, domethënë nëse e flas për një vetëm disponim interesante, pra fakti që ka ndodhur në vendin e punës
fakti që ka ndodhur në vendin e punës dhe janë Do mjetet ketë ai një mjet atje, një gëshër, si një mjet prerës. Te parukjeri ka gëshër, mund të ketë 20 palë, ose kaçavid te mekaniku, ose a mund përdoren ato si armë të ftohta, pa diskutim që po, edhe një mbajtse ka rrugë. Po si klasifikohen pastaj? Ligjërisht, disponimi i tyre nuk të bën automatikisht përgjegjës për mbajtjen e armës ftohtë. Ama funksionin mund ta kryejnë më së miri pastaj nëse ka një shprehje që është në zhargon dhe në drejtësi, nëse do të dëmtosh ose ti marrësh jetën dikujt, mund ta bësh dhe me duar, nuk ka nevojë për mjete, pra është çështja është e qartë, tek guximi, është tek çështja tek veprimi më shumë. Te veprimi, jo te mjeti. Llazi, dua të kuptoj sa kushton në vlera, pra sa ka qenë vlera e ndrimit të ngjyrës së makinës, pra për çfarë ka ndodhur gjithë ky konflikt, nëse është vetëm ky rasti, pra dhe nuk ka patur një ngjarje të mëhershme. Të paktën nga sa ka marrë vesh Flor dhe nga sa ka mundur të ulumtoj edhe duke u interesuar me burime pranë policisë apo me njojë të tjera rreth këtij grupi të konfliktuarish, ky ka qenë rasti vetëm, pra ky ka qenë konflikti, këtu ka lindur konflikti, ndërsa për vlerën nuk mund ta them me siguri se sa ka qenë vlera monetare e shërbimit që 35 vjeçari i ka ofruar dy dhunuesa. Mirë, të falenderoj atëherë Llazi për raportimin.